Çmimet për blerje banesash kanë shënuar lidhje pavarësisht se sektori I ndërtimit është në krizë dhe regjistron një numër të lartë apartamenteve të pashitura. Sipas të dhënave të publikuara për vitin që jemi, ndonse kërkesa për investime në pasuri të paluajtshme ka qenë e ulët, çmimet e banesave janë rritur mesatarisht me 3.3%, krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Pra, duket se në nivel kombëtar I vlerësimi pasurive të paluashme ka ecur me ritme të mira, çka do thotë se blerja një shtëpie vijon të jetë prioritare për shqiptarët. Por ndryshe nga çmimet e shitjes, është vërejtur gjatë kësaj periudhe një rënje indeksit të çmimeve për qerat e banesave me 6.3%. Qerat duken se po ulen e kjo ndikohet nga kërkesa në treg. Edhe në qytetin e Vlorës, në zonat të ndryshme, çmimet e qirave po pësojnë dit pas dit e rënje, e kjo kryesisht nga kërkesa e madhe e të ardhurve për shkak të lëvizjeve demografike, dhe veçanërisht në qytetet universitare si kundër është Vlora, duke nisur nga shtatori, qirat ka nisur të pësojnë ulje. Nga ana tjetër, ndihet një rënje ndjeshme dhe në bankat e nivelit të dytë në Vlorë për kërkesa për kredit, duke përbërë kështu, tregues që ndikojnë në kërkesën për pasuri të paluajtshme. Tkurja e kredis për pasuri të paluajtshme ka ardhur edhe në kushtet e një kërkese më të ulët të individëve për kredi për shtëpi, ndonse ka një përmirësim, ndërko bankat raportojnë se kushtet e miratimit të kredis në total për individet kanë pësuar ulje dhe pritet të përmirësohen.